Selamun aleyküm, şık Özdemir var. Fatiha, Maşira, Tebereti, Allah, Tutyok, Şimdiyo. Takohemi këtu për të realizuar së bashku emisionin ton dhe tuaj të jetojmë në Islam. Tema të cilën do të trajtojmë sonte ka të bëj mbi agjerimin, regullat dhe dispozitat mbi agjerimin. Iftuari jonë për sonte është Hoxha i nderuar Nexhat Ceka. Hoxha i nderuar, assalamu alaikum dhe mirëseve. Aleikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, mirëseve gjeta, faleminderit për ftesën. Hoxha, së pari, a ka mundësi të na tregoni se si mund të definojmë agjerimin? Bismillahirrahmanirrahim, elhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi e gjmajn. Pikë se pari, falemëndarim Allahun Dhul Gjelal, kryusin ton, sunduasin ton, furnizuasin ton. Pastaj salavatet dhe selamet i dërgojmë bi Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam, mbi familjen e ti, mbi shokët e ti dhe mbi gjitha ta të cilët ndjekin dhe trasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Lusim Allahun subhanahu wa ta'ala gjithashtu këtë muaj të Ramazanit të ne mundëson të ambrim në vite të shumëta. Se përket pyetjes tuaj se çka do të thote agjerimi apo çka është Ramazani si që përdoret të këne, agjerimi në gjuhën arabe ka një kuptim që ka dënë thosë abstenim nga diçka, të largohësh prej diçkajt, qoftë nga ngrënja, nga pirja, apo qoftë edhe nga të folurit. Ndërsa sa i përket aspektit shëriatik pra të islamit, agjerimi do të thotë të abstenosh është adhurim pikësparin dhe Allahot së më në tala, sepse gjdo definicion i cili është adhurim edhe për ati që nuk është adhurim ka dalim. Për këtë arsye pikësparin në definicionin e agjerimit themi se është adhurim i cili bëhat për hirë të Allahot subhanahu wa ta'ala. Si bëhat kë adhurim? Duke abstenuar apo duke undaluar nga ngrënja, pirja, mardhënjet intime dhe çdo gjë e cila e prish agjerimin. Prej kur? Prej në mëngjes apo në imsak, apo në agimin e parë, kur fillon drita pak të dale në qiell, kjo llogaritet fillimi ku duhet të abstenosh, koha të nalësh nga ngrënja dhe pirja, deri në perëndim të diellit. Kjo llogaritet agjerim, apo kjo është definicioni i agjerimit në Islam. Hoç, çfarë dispozite zënë në Islam agjerimi në muajin e Ramazanit? Sa i përket hukmit apo dispozitës në Islam të agjerimit, kretë e dim se agjerimi është fars. Kur themi fars, është obligim nga anë Allahut Dhul Gjelal, edhe nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Është i obligueshëm parat i cili plotson kushtet për të agjëruar. Dhe për këtë vlerë të agjërimit apo për obligueshmërinë e agjërimit janë Kurani, Suneti dhe Ixhmaja konsenzusi i gjithë dietarëve. Prej Kuranit është fjallë Allahut subhanahu wa ta'ala, ja ju alledhina amenu kutiba alejkum usiam, kema kutiba alledhina min kablikum, leallekum të tekun. O ju të cilët keni besuar, u është bërë obligim juve, agjerimi si që është bërë për popujt para jush. Kjo është sa i përket ajetit kuranor, me të cilën na bëhet obligim agjerimi. Ndërsa, për muajin e Ramazanit, Allah subhanahu wa ta'ala thot, Femen shahide minkum shahra feljesum, a i cili e mbrin prej jush muajin e Ramazanit, leta agjeron. Realitet, a i cili e mbrin prej jush këtë muaj, leta agjeron, është për qëllim muaj i Ramazanit. Kurse prej sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam,
hadithin të cilën transmeton Imam Buhariu dhe Muslimi në Sahihun e ti, ku thot për cilën nga Ibn Omeri se i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Islami është ndërtuar mbi 5 shtylla. Shahadeti en la ilaha illallah, dëshmia se nuk ka zot tjetër përpos Allahut dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguari i tij. Pra shahadeti me këtë hyn në Islam. E dita, falja namazit, e treta, dhënje zekatit, dhe e katërta, agjerimi i Ramazanit, edhe e pesta, shkuarja në haç kush ka mundësi. Pra e vërejmë se agjerimi është, i mujtë Ramazanit është një prej 5 shtyllave të Islamit. Prej ijmas, apo prej konsenzusit të kret djetarve, i gjithë umeti musliman njën të pajtimit se agjerimi është obligim për çdo musliman i cili ka mundësi normal bazuar në kushtet të cilët i ka dhënë Islami. Dhe ai i cili e mohon agjërimin del prej Islamit, thotë se agjërimi është prej Islamit. Mohimi të nxjerr prej fesë. Ndërsa në qoftë se nuk agjëron, kjo është një prej mëkateve të mëdha, prej gjunahave të mëdha dhe ky person është gjunaqar i madh, sa që disa problemave kanë thënë është më gjunaqar sa i cili konsumon alkohol edhe sa i cili bën punë të këqija. Pra, lënja e agjërimit të Ramazanit, a i cili ka mundësi ta bën, është prej gjunave të mëdha, ndërsa a i cili e mohon, të mos i ngatrojmë këta mesele, a i del edhe prej Islamit. Në qoftë se nuk agjëron, do të thonë prap, ngel musliman. Ndërsa ta mohon edhe to se s'është kurrë agjërimi e kështu me radhë, kjo të nxjerr prej Islamit, sepse në Islam hihet me disa rregulla dhe në qoftë se nuk i respekton ata rregulla, edhe dalish prej Islamit, Allahu na ruajt. Hoç, cilat janë kushtet e obligueshmërisë së agjërimit në muajin e Ramazanit? Kushtet çka e obligojnë agjërimin e muajit të Ramazanit pikë së pari është tjetë musliman. Ajë që është musliman e ka për obligim agjërimin e muajt të Ramazanit. Ajë cili nuk është musliman, edhe në qëfë sa agjëron, nuk i pranohet, sepse Allah s.w.t. në Koran thët, dhe nuk ju pranohen pabesimtarve sadakat e tyre, li ennehum keferu billahi wa rasuli, sepse ata mohon Allahun dhe të dërguarin e ti. Në qëfë se pra nuk i kesh hadetin, nuk mund t'i bësh vepra tjera, edhe në qëfë se i ban ata nuk të pranohen tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra pika e parë t'je se musliman, e dyta të jetë i menqur, të jetë i menqur, qka do në thosë kjo, të mos jetë pra pa logjik apo personi jashtë, do më thonë mos jetë se njëri i budallahu apo njëri qka nuk kupton, a i nuk i ka për obligim agjërimin e muajit të Ramazanit. Gjithashtu është edhe e treta është puberteti të hinë në moshën madhore. Në qëfë se kjo shifet është kur njeriu pra si thuhet fillon edhe i merë gjestet e burit, për shenjave të pubertetit është sperma kur fillon t'i del mashkullit, apo të gratë shtohet edhe diçka tjetër, për posë kësaj është kur i vinë menstruacionet, kjo të regon se ka hi në pubertet edhe obliguhet më obligimet islame. Ndërsa ai cili është fëmi, për shembull, mund të parashtrohet pyetja, a e ka për obligim agjërimin? Nuk e ka për obligim të agjëron, a i cili nuk ka hi në pubertet. Mirë për në qëfë se agjëron, kjo është mirë, sepse mësohet t'i kryen ibadetet edhe kur hi në pubertet i vjen ma letë. Sepse një në prej sahabëve të regon, thëtë se, kur kemi qenë fëmi, thëtë prindrit tonë në mësonin dhe në ipnin loja të luajmë, dheri sa kur mërziteshim apo në uhante diçka, thët ato mundoheshin të në largën apo të në largën mendën neve, qka të mësë në shkon mendja të ushqimi, deri sa vinë të thët iftari, në mërën e mi me loja, pas taj thët të qelën e miftar me agjerusit tjerë, dhe diçka tjetër qka është mundësia për të patur
mundësi pra të agjerosh. Të kesh mundësi të agjerosh, këtu për shembull dalin gratë të cilët janë në menstruacion dhe në lehoni, nuk e kanë obligim agjerimin, bile e kanë të ndaluar të agjerojnë gjatë këtyre ditëve, sepse kështu kanë qenë të urdhëruar gratë në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo është edhe një lehtësim për gratë në menstruacion dhe në lehoni, pra kjo është diçka e mirë nga në Allahu subhanahu wa taala, siç thot Allahu në Kur'an, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usr. Allahu dëshiron për ju lehtësim dhe nuk dëshiron vështirësim. Për këtë arsye, lehtësimet të cilët i ka dhënë shariati nuk duhet që ka njeriu ti neglizhon edhe çkon ta merrat më trantën. Sepse çdo herë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, siç e dimë në hadithet e tij, e ka zgjedhur atë e cila është më e lehtë. Kush kur obligohet të bëhet njëti për agjerim? Njëti i agjerimit obligohet të bëhet natën. Pra, këtu du të kemi kujdes qka në natën e partë të muajt të Ramazanit të bëjmë njëtin. Sepse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, kush nuk e bën njëtin natën nuk ka agjerim. Duhet të kemi kujdes, pra, njëti vendin e ka në zemër. Fars, gjatë agjerimit, është që ka njëti të bëhet me zemër. Me goj, me bo me goj, nuk është traditë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të bësh me fjalë, pra, se unë e përbë njëtë të agjeroj muajin e Ramazanit e kështu me radhë. Kjo bëhet njëtë në zemër. Sepse në qoftë se nuk e ke njëtin në zemër, atëherë nuk ke agjerim, edhe në qëfë se e bën me goj. Disa prej ulemave të hanefive kanë thonë për një person lejo të abuje me goj, i cili është shikak, dishon shumë. E bën anjet apo se bën anjet, sa që vetëm se kur e bën me gjoj, atër bindet se e ka bë njetin. Për ndryshe njeti vendin e ka në zemër dhe nuk për cilët për pejgamberit, prej sahabëve se një gjë e tillë është bërë me goj. Hoqa, bëhet një njet në fillim apo duhet të përsëritet të gjdo natë? Ka mendime të ndryshme të dietarëve në lidhje me këtë, mirë po mendimi më i sakt, i cili është edhe i mëthebit hanefi, se nuk obligohesh çka çdo natë ta bësh nijetin për muajin e Ramazanit. Mjafton në qoftë se në natën e parë të muajit të Ramazanit e ke bërë nijetin, çka unë do të agjëroj 30 ditë muajin e Ramazanit, të mjafton për çdo natë. Mirë po, këtu ka edhe diçka tjetër. Në qëfë se ndodhë çka smurësh, apo je në udhtim edhe ndërpret agjërimin, atër obligohesh prap të bësh një jetin, kështu e kanë treguar edhe kanë caktuar ulemat e islamit këtë çështje. Hoqë, shumë njerës qelin në iftar me radio, a lejohet kjo? Për një gjithë të tijet, kanë dhonë ulema fetfat, që ka në qoftë se aji cili e thret e zonin, apo transportohet zore, si qëtë si që së mundësuar në përmjet radios, apo në përmjet televizorit, në qoftë se aji cili e lëshon pra të zonin në kohë të caktuar, ashtu si që është koha e hyrjes e iftarit, atër lejohet një gjithë të tijet. Me për në qoftë se nuk dihet se qëfar kohë, dhe më thanë, thret ose e thret e lëshon për para e zanë në kështu më ratë, atër duhet të patur kujdes, për ndryshe, lejohet një gjënë tjilë, që dhe mos në vendet të cilët nuk ka gjamia, pra nuk njët e zanë në vendet e pabesimtarve, në pjeset e thellë të perëndimit, pra nuk e tolerin thirjen e zanit, dhe këtu lejohet qka në përmjet radionit të që e liftare dhe kjo nuk prishgjo në qoftë se është a i cili e lëshon këtë ezan të jeti sakt pra bashkë në kohon kur duhet të jetë iftare. Po që po kur hinë muaj i Ramazanit? Muaj i Ramazanit djetarët kanë cekur di shenja të cilët në tregojnë për hirje në muaj të Ramazanit. E para është shqyqimi i hanës sëre, sepse i dërguari Allah sallallahu aleyhi vesellem në atë ko
nuk ka pas si sot pra matje të lëvizje të hënës, apo nuk janë ditur si që dihen sot saktësisht. Por edhe sot prap ka lëvizje që ka nuk janë bashkë të sakta. Për këtë arsye, nuk është edhe rastishme që ka i dërguar Allah së sëlem, në ka urdhruar që ka ta fillim agjerimin me pamjen e hënës së re. Sepse i dërguar Allah së sëlem në hadith thot, sumu li rujetihi, waftiru li rujetihi, agjeroni mujnë në Ramazanit kur ta shifni hënën e re dhe bëni bajram kur ta shifni hënën e re. Në atë kohë ju ka treguar shumë thjesht, sepse në përgjithësi në shekuj njerëzit nuk kanë qenë me shkollë. Në këtë, si me thonë, 100 vjeçarin e fundit, i shofim njerëzit që ka janë me shkollë dhe i dinë disa çështje, kanë më shumë kulturë të mësimit, dërsa prej në kohën e pejgamberit e deri në para 100 vjetëve nuk i kemi pas këta mundësi. Për këtë arsye, ju ka treguar shumë thjesht. Muaj Ramazanit ka thonë është kaq, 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 edhe ka bërë me shenjë me gishtat e tij 30 dhe me një rast tjetër këtë gishtin e ka mbyllur, çka ka thënë 29, sepse muaji hënor mund të jese ose 30 ditë ose 29 ditë. Po ashtu në këtë hadith thotë nahnu qawmun la naqra wa naktub. Në përgjithësi, ne jemi popull çka as nuk shkruajmë, as nuk lexojmë. Rrallë në kohrat e mëpashme ka pas njerëz të cilët e kanë ditë shkrimin ose kanë ditë të lexojnë. Andaj shëriati kur flet për diçka, flet në përgjithësi. Dikush më njerë mund të thosë se po si mundet, a është fjale e pare islamit, lexoj këtë më radhë. Ja, nuk është ki kuptim. Kuptimi është se ne jemi populli thjesht. Pra është në qësa thjesht e ka të regu, kur ta shifni hanën, a gjëreni, kur ta shifni prap hanën tjetër, të muaj tjetër, bëjni bajram. Pra, kjo nën kuptan, ulemat e kanë komentuar këtë se me i pa, për shembull, librat e hadithit, librat e tefsirit të Kuranit, apo enciklopedit, më të mëdha të cilët janë shkruar në botë, sot i ke, i kanë shkruar dietartë islam. Çka ne nuk kemi ndoshta mundësi vetëm të lexojmë librat e tjera, ata të cilët i kanë shkruar me dorën e tyre. Kjo pra tregon se islami nxit për dije, mirëpo çështjet decide apo thell, këta nuk e ka për obligim çdo musliman t'i din. Këtë herë pejgamberi së islami ka mësuar me gjëra të thjeshta. Pra është, pike e parë është shqimi hanës së re, dhe dita është plëcimi i muajt Shaban në 30 ditë në qoftë se ka mjegula. Hoq, a mund të në tregoni se kuj nuk i lejohet? Nuk lejohet të agjeron, e cekëm, e ka të ndaluar, gratë cilët janë në ditët e veta, apo në menstruacione, apo në lehoni gjatë mas lindjes së tyre, këta e kanë të ndaluar agjerimin. Pra, nuk tolerohet këta të agjeren. Si është metoda ushqimit të një agjerusit? Metoda e ushqimit të një agjerusit, pra të cili nuk ka mundësi të agjeron, është të ose të mbledh të varfurit edhe të përgatit ushqim edhe t'i ushqen të gjithë me një ushqim ose t'i bën paketimet e ndryshme edhe të vaçon në shtëpit e tyre apo mundet këtë t'a bën për shembull 10 ditë për 10 miskina fukara 10 ditë për disa tjerë, 10 ditë për disa tjerë, kështu me radhë, ose në qoftë se nuk ka mundësi këtë ta bën, atëherë e paguon sa është harxhimi i një ushqimit për një të varfër. Hoq, çfarë dispozite ka syfiri? Syfiri në islam është sunet. Nuk është obligim, mirëpo nuk duhet të lihet, sepse pejgamberi s.a.s. ka thënë të saharu, fejnë në fisuhuri, bereke, bëjni sifir, sepse në sifir ka bereqet. Mirë po në qëfë se nuk qohët një riu dhe agjeron e ka bo një jetin, atër agjerimin e ka në regull, mirë po nuk duhet ta neglizhon një gjënë të tjilë dhe duhet të mundohet qka të qohën edhe familjarët e vetë qka të qohën në sifir.
Hoq, me qka është sunet të qelet iftar? Sunet është të qelet iftar me hurma, në qoftë se i ke hurmat e lakta, është mirë, në qoftë se jater me qfar do loj hurmash, sepse kështu ka vepruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në qoftë se nuk i ka edhe këta atëherë, përdorën ujin. Kjo është pra tradite pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pra e cekim se këto janë sunete, në qoftë se ke mundësi të praktikosh mirë, në qoftë se nuk ke mundësi, atëherë Allahu nuk të rëndon sa nuk mund të bash. Hoq, çka e prish agjërimin? Gjërat të cilët e prishin agjërimin janë të shumta. Pika e parë, ajo që e prish agjërimin, që duhet t'i largohemi, është ngrënja dhe pirja qëllimisht. T'hash edhe t'pish qëllimisht, kjo t'a prish agjërimin. Mirëpo, në qoftë se njeriu han apo pin me hares, a do të thosë se çka kjo ka prish agjërimin? Jo, sepse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë men ekele au sharibe, kush han edhe pin nasjen duke haruar, kjo thot nuk ja prish atij agjërimin, le të vazhdojnë me agjërimin, fa innama at'amahu Allahu wa saqa, sepse këtë e ka gostitur Allahu dhe ka furnizuar me ujë Allahu Dhul Xhelal. Ka desh Allahu xhishanuhu ta gostit këtë person, pra si shtojmë ne ta çastite, dhe le ta vazhdojnë agjërimin e tij, kjo nuk do të thosë se duhet kjo e ka prish agjërimin në qoftë se këtë e ka bërë me hares. Mirë po, qëllimisht, kjo e prish agjërimin ashtu siç na kanë mësuar dietart. E dita, çdo gjë e cila e ze vendin e ngrënjes edhe pirjes. Si kjo? Sot jemi në kohë që teknologjia ka shku shumë para. Po, edhe në këtë aspekt kemi injekcionet të cilet shpesh përdorën nga ushtartë, e përdorin injekcionin edhe ushqyës i cili me të cilin mund të rinë 3 ditë pa ushqim. Kjo injekcioni e prish agjërimin. Edhe pse nuk hinë pra ushqimin nga goja, mirë po e bënd të njëtin funksion. Për këtë arsye, injekcionet të cilet përmbajnë elemente ushqyëse e prishin agjërimit. Injekcionet të cilet nuk mbajnë elemente ushqyëse, këta nuk e prishin agjërimin. Gjithashtu, diçka që ka e prish agjërimin është marrëdhëniet intime. Ndërmjet burit edhe gruas, këta e prishin agjërimin. Duhet patur kujdes se edhe marrëdhëniet intime janë të ndaluara gjatë ditës së Ramazanit. Në disa hadithe tjera është cekur edhe hijamja, nxjerrja e gjakut të keq, disa problemave kanë thënë se e prish, disa kanë thënë se nuk e prish, mirë po, besimtari duhet të ketë kujdes çka kur është e agjërushëm të mos e bën një gjë të tillë, edhe e njëjta ndodh për një person i cili dëshiron të jep gjak, në qoftë se është e paqetërsueshme, atëherë e bën një gjë të tillë, mirë po në qoftë se ka mundësi ta shtinë për një kohë tjetër, atëherë nuk vepron. Dhe për gjërave tjera të cilët e prishin agjërimin, është edhe, si që cekëm pra, menstruacionet dhe leonia, po ashtu të vjellurit qëllimisht, sepse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, kush vjell spontanisht, pra i vjen që ashtu, nuk i prishet agjërimi, a i cili me zort vjell, ose ishtë ingisht, ato se ndinë dhe një shkon me qëllim, të i marë erë diçka cilës i vjen e rekeqe dhe vjell, këti i prishet agjërimi. Këto janë disa prej atyre çështjeve të cilët e prishin agjërimin. Hoq, çka është puna atij që nuk agjëron pa kurfar arsye? Ai cili nuk agjëron pa kurfar arsye ka bërë mëkat të madh ndaj Allahut Dhul Xhelal dhe duhet të pendohet tek Allahu Subhanuhu Teala, sepse po i bën mëkat krijuesit ti. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka pa ata të cilët nuk agjërojnë pa kurfar arsye duke u dënuar
shumë ashpër në ditën e gjikimit. Prandaj Allahu na ruajt çka ata të cilët kanë mundësi të agjerojnë edhe nuk agjerojnë më në Ramazanit, e bëjnë një gjest të tillë. Hoç, larja e dhëmve me brush apo misvak, a lejohet? Larja e dhëmve me misvak pa dyshim se lejohet, gjithashtu lejohet edhe larja e dhëmve me brush apo të përdoret edhe kaladanti, vetëm duhet patur kujdes që të mos i shkon diçka poshtë në fytyrë, sepse kjo e prish agjerimin. Po, ma e mirë atë mirës është qka në sifir t'i lanë dhëmët edhe të jetë rahat. Hoq, a lejohet të bëhet dush gjatë agjerimit Ramazan? Lejohet të bëhet dush apo të merë gusëll njëriju në qofë se ka qenë në pun apo është lodhë, vetëm duhet pa të rkujdes dhe më thanë të mos e fut ujnë në gojë sepse kjo ja prish agjerimin. Këtu parashtrohet edhe një pyetje tjetër se a lejohet njëriju të lahet në bazen apo në pishin. Disa problemave kanë thonë lejohet në qofë se nuk e fut kokën e ti, sepse e dim në përgjithësi ai cili lahet në bazen apo në pishin, si që përdoret, uji depërton nga ana e hundve dhe kjo ja prish agjerimin. Për këtë arsye, këtë çështje në bazenit apo të pishinës duhet të gjatë muajit të Ramazanit të kemi kujdes, ndërsa në qëfë se dëshiron të merë gusëll apo të bënë thjesht një tush, kjo lejohet dhe nuk e prish agjerimin. Hoq, po përgojimi, a e prish agjerimin? Përgojimi është një prej gjunave të mëdha që ka njeriu edhe gjatë Ramazanit të miret me fjalë të kota, kjo nuk banë, sepse për nga mërës e sëram ka thanë me në lemje da ka u lezura, u amel e bihë, u lëgjehel, kush nuk i len fjalë të kota dhe vepran me ta, nuk ka nevojë Allah subhanahu wa taala për undësinë e tij dhe ta lënë ushqimin edhe pirjen këtij person. Për këtë arsye muslimani kur të agjeron, duhet të agjeron edhe të agjeron edhe gjymtyrët e tij. Përgojimi nuk e prish agjerimin, mirëpo ja pakson sevapet të agjerimit. Hoç, nëse shohim një agjerues duke u ushqyer, a duhet t'ia përkujtojmë se po, në qoftë se shohim dikon për shembull duke ngrënë, duhet të përkujtojmë se është koha e agjerimit e jo të lamë, sepse pejgamberi së sram ka thanë men ra amin ku mund kërën feljuga jirë hobjedi, kush për jush e shef një të keqe dhe të ndalon atë me dorën e vetë apo me gojën e vetë ose në fund me zemrën e vetë, sepse Allah Gjithanë në Koran thë të au e në alel birri vë të kua, dimoni një një tjetëri në mirësi dhe në devoqëmëri, i kjo është prej punve të devoqëmërisë. Hoq, a mund të na tregoni se çka është itikafi? Itikafi është izolim në xhamiat e Allahut subhanahu wa taala. Të rish 10 net ashtu siç e ka praktikuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në 10 netët e fundit të Ramazanit të mbyllesh në xhami duke dashur me këtë që brenda vitit njeriu ka nevojë të izolohet ndonjëherë prej shoqërisë, jo çdo herë, çka ta adhuron vetëm Allahun subhanahu wa taala. Itikafi ka dhe kushtet e veta. Pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka bën itikafin në 10 netët e fundit të muajit të Ramazanit, këtë ka bën në xhami. Pas kësaj kanë vazhduar dhe gratë të pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem e kanë bën një praktik të tij në vitin e fundit të cilit dhe vdesi dërguari Allahu sallallahu alejhi dhe sellem, pra në Ramazanin e fundit i dërguari Allahu sallallahu alejhi dhe sellem kanë ndëtur 20 ditë në itikaf, sepse për aktivitit nuk ka pas mundësi të bën itikafin dhe kështu që e ka bën kazan një gjënë të tirë. Itikaf pra kur t'hinsh, itikafi bëhet në xhami, gjatë itikafit lexohet Kur'an, bëhet dhikër, bëhet dua e kështu me radhë, ai cili është në itikaf nuk duhet merret shumë me punë të dunjos, duhet pasur kujdes çka xhamia në të cilën bën itikaf të falet xhumaja, nuk i lejohet atij i cili është në itikaf të delë dhe ta për cilë gjenazën, i lohet të delë për gjamis, vetëm në nevojët të cilët i ka të patjetërsushme. Për ndryshme, e ka obligim a i cili hin në itikaf, pra të rinë në gjami dhe të bën ibadet Allahut subhanahu wa taala. Hoq, namazi i natës, a i ka rekatet e caktuara? Namazi i natës, qoftë në Ramazan, apo jashtë Ramazanit, nuk ka rekatet e caktuara,
në një hadith të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ka një caktim ku thuhet se i dërguari Allahu sallallahu alajhi wasallam Aisha radhiyallahu anha përcjell dhe thotë se i falte 4 rekate, pastaj pushonte, pastaj falte edhe 4 tjera, normali ka fal nga 2 ka 2 namazin natës, pas kësaj thotë e falke edhe vitrin 3 rekate, do të thonë 19. Në hadith tjetër është se i ka fal 13 rekate bashkë me vitrin. Këtu është një specifikë e muajit të Ramazanit, është namazi i teravive. Pra, lejohet të falet 20 rekate, lejohet të falet 8 rekate, lejohet të falet edhe më shumë. Pse? Sepse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë salatu lejli methna methna. Namazi i natës është 2-2. Pra, nuk i ka caktuar se sa rekate të falesh. Sa don mund të falesh, ndërsa është praktike, Omerit radiallahu anhu, që ka gjatë muajit të Ramazanit i ka tubuar njerëzit me një imam, ta falin me xhamat, namazin e taravis, që i themi ne, ose namazin natës, i kanë fal pra 20 rekate namaz natë, kjo nuk prish punë, pra qëllimi është që ka netët e Ramazanit të mbushën sa më shumë me ibadet, me adhurime, me lexim të Kuranit, me dua e kështu me radhë. Hoq, në fund, a mund na tregoni se cila natë llogaritet si nata e Kadrit? Nata e Kadrit, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thënë, kërkoni natën e Kadrit në 10 netët e fundit të Ramazanit. Në disa transmetime tjera është se ajo gjendet në natën tek të 10-shit të fundit të Ramazanit. Kjo është mendimi më i saktë. Disa problemave kanë thënë se është në natën e 28, dhe ata kanë argumentet e veta. Mirë po, mendimi më i sakt, Allah e din më së miri, është se natë e Kadrit është në 10 netët e fundit të Ramazanit, dhe për këtë arsye, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka bënë itikafin gjatë këtyre 10 netëve të fundit, duke dashur të kap natën e Kadrit, e cila është më e vlefshme se sa 1000 muaj. Hoq, Allah i shpërbleft që ndajtë të kohë të jeni pjesë e këti emisioni dhe lusë Allahun Azze ve Gjell që i shpërblej me gjennë të lëfirdeus, inshallah. Amin edhe ju, Allah i shpërbleft. Ndërsa, ne shikues të ndëruar, këtu do të ndahemi. Bashk të kohemi në emisionin e radhës. Deri atëherë qofshin në mbrojtje të Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.